أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Efendim, Allah'ın emanetleri şimdi çeli neka mësuar që të kohim në mëgjist hejrit, të bim të cilin erdhekën me lachet, të bim me cilin lavdrohet Allahu subhanahu wa ta'ala të krijesat e tija, të bim cilin Allah e shën rahmetin e ti dhe zbret që cia Allahu subhanahu wa ta'ala mbi ata njerës që rinë këtë të bim. Këto seminare që pa dyshim ka një sistem i cili jo gjithëherë i shkon për shtati të pranishmive. Sepse njeriu zakonisht ka qef me qu ditën salamadi, që themi na, pa kufizime, pa angazhime. Nefsi këtë punë e donë. Edhe ulemat për para kanë folë për këtë temë, kanë thonë nefsi është sikur se kali egër. A keni pa kali të egër? Në film. Kur donë me eshalu kali në egër, a ki pasi është i rebelaft, nuk e manë në shalë asë një njeri. Edhe kështu e këcen fillim. Këcen dhe e sa zbutet. Edhe kur zbutet, pasaj bëhet shumë i dobishëm. Bën me atin apo me kalin mrekullira në mënyrën e të ecjes, vrapimit e kështu më rrë. Kështu edhe nefsi. Jeni të ri, të ju nefsi është shkon të u forcu dhe mendja, intelekti është duke u formu. Edhe zakonisht këtë kohë në adoleshencës epshi është pasioni është ma i fuqishëm se mendja. Edhe argument për këtë është ajo që në ndodhë njetë, ti e dinë se ajo që ti e bënë është gabim, e dinë se baba i dhënot, mirë papet e bënë. Pse se epshi ngrej, për shumë dhëtë baba e dinë 7 të shpia, ti shkon 9. Ti e dinë se 7 du shme shku në shpi. Mirë po epshi dhe edhe pak të ri me shokë, edhe pak të ri futbol, edhe pak të bëjmë më abet, edhe pak shikoj film, edhe pak, edhe shkon 9 të shpia. Këtë rast, cilës ju përgjigje ti? A pasionit epshit apo mendjes? Pasionit. Se ti e din me mendje tone se mas 7 dhe gabim është me shku. Se ta ka kufizu nëra 7. Mirë po pasioni kërkon me nejtja alo jashtë. Edhe nejtë jashtë nuk shkon në shpi. Këtë si shembol, mirë po kjo ndodhë në shumë aspekte të trit. Dhe për këtë shkak, ku ta mashti një trit, ashtë ishë në sistem, me detyra dhe angazhime, nuk e ka lehtë, e ka fështirë, i pengon kjo ati, por do të ndodhë me te sikur se me atë kalin e egrë, fillim e ka fështirë, mi po pasaj co së punë, edhe bëhet do të i dobishëm, edhe ti si gjalli ri nëse e shkel e pëshin tanë edhe e shalon, edhe fillon ti me udhëheq e pëshin tanë, atër kjo e pësh bëhet i dobishëm për ty. A të shëndrohet në epsh për studim që me arrit gradat larta në shkollim. Shëndrohet në epsh për pasuri e cilat shtin me punu me halal me pas jetë mirë, komode. Jo me një dëmbel. Se epshi që dominant e rinja jonë është epshi si cilën thret në dëmbeli. Me pas me hangër hazër, me pi hazër, me shëtit hazër, edhe pa punu hiqë, pa u lodhë. E kjo epshë shumë i damshëm edhe rezikshëm. Epshi, ku ta shalosh, atër e bëhat që të qëtin me mësue, bëhat që të qëtin me punue, me halal, edhe atë epshin që e shfryn halal, si kështë e ka në hadithet për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Atër e tamam bëhash musliman si du, që ditet e nëmrume, ja sot edhe përfundum, për shemëll, dikush në është ta fillim ku ka ardhë, ju ka duk ranë fështira, ma usos. I mbetet dobia edhe fitimi. Ajo vështirësia, bara, pesha, shkon në dhe largohet. Sot në kina me folë për si temë për mbjullëse, me sa mdukët, rreziqe që i ka nosër në umetit islam. Dhe kretë kjo për mi qelë sytë
zakonisht në komunikacion janë shenjat e komunikacionit, të cilat një pjesë e shenjave janë udhërrëfyese, një pjesë e shenjave janë, dhe dhët, që ndalojnë vepimet saktume, një pjesë janë që të rëgjën rëziqet në rrugë. Edhe kështu që se cili besimtar duhet përveç shenjave në rrugë udhëzuese, që i kini mësu sot, deri sot dhe më dhëm, ka nevojnë me pasë parasysh edhe shenjat që të rëgjën rëziqet që i ke në rrugë. Edhe kjo nuk është gjë e re. Edhe kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka pas sahabe që janë kujdes të kuptojnë rreziqet në jetë. Tregon Imam Buhariu rahimullahu ta'ala në sahihun e tij, nga Hudhejfet ibn al-Yaman radiallahu anhu, sahabi i njohur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e tyre ka qenë i dalluar për diturit e tija të cilat ja ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si dituri sekrete, sidomos në lidhje me emat e munafikve në Medinë. Ka qenë i afërt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe është mundu që të përfiton prej afërsisë për të mësuar disa gjëra të cilat ndoshta dikush nuk mundot me parashkruar si pyetje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse ka dallim kur është njeriu i largët edhe kërë është i afërt, aje që është i afërt, i parashën pyke ma specifike. Thotë Hudhejfet ibn al-Yamani, radiallahu anhu, kanë në nasu jes eluën e Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam anil khejr, wa kuntu es eluhu anishar me khafete en judrikeni. Thotë njerëzit, në kohën tonë, e pyqin për nga meri sallallahu aleyhi wasallam për khejrin. E unë e pyqa për shërin nga friga mos bin në të shërën. Rezikën rrugë, dhe dish ku ka gropa, ku ka, dhe më thonë, shakte, ku ka pengesa, që më pengosh të, e të dëmtosh, të bish, apo të rëzosh. Fëkur t'ja Rasulullah, e i thash, o i dërguari Allahut, kuna fi gjahilijetin në shërë, fëgjaën Allahu bi hadhe l'khejr, fëhel bada hadhe l'khejri min e shërë. Thash, ja Rasulullah, kemi jetu në gjahilijetë, në epokë të ignorancës dhe kohë të keqe, e na solli Allahu dhujrat këtë khejr, këtë fe, këtë islam, a do të ketë mas kësaj të mire të keqe? Thotë për nga meri së Allahu a.s. na, po, tash sahabët jetojnë kohën e mirë, kohën e khejrit, kohën e islamit, kohën e sunnetit, pas kësaj kohë, pas ka me pas shërë. Pas e thotë, vahel min ba'di ha dhe shërri khejr, me për pas këse të keqe, a do të ketë hejra, po kjo ka me qenë fundi, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, po, do të ketë hejrë, o fihi dhekhanun, mire po, do tjetë ki hejrë i mjegulluar, i tymosur, jetë i pasër, safi, si ka qenë kone, për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve. I thash, vama dhekhanuhu, ja Rasulallah, cila është ajo tymosja, i mjegullimi i këti hejrit, tha për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, kohumun jehdune bighejri hedji, njerës që nuk do të udhëzohen më udhëzimin tim, ta arifu minhum vë tunkir, do të shojë gjerat mira për tyre, për edhe gjerat këqia, gjerat që i pranon dhe gjerat që i kundrushton. I thash, fehel min ba'de dhalik el khejri min shër, thash, e mas këti khejrit, a do të ketë pasaj shër, tha për nga meri sallam, po, duatun ala albabi jahannam men ajabahum ileha qadhafuhu fiha, do të ketë thirrës në dyert e xhehenemit, ata që kanë me ju përgjigj atyre kanë me shtin xhehenem. I thash, ja Rasulullah, sithum lena, na i përshkruaj kush janë ata, si duken ata. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, ata janë nga likura jonë, do më janë tonët, edhe flasin gjuën tonë. Kur të thema të emuruni in edreke një dhelik, që murnon nëse unë emri këtë kohë të këtyre thirësve në gjëhenem, tha telze mu gjemaat e lë muslimine vë imamehum,
Ta kapu për gjematin e muslimanve dhe imamin e tyre. Kur të fejlem jekun lehum gjema, wala imam. E nëse s'ka gjemat, as imam në atë ko, qka të bëj? Thot për nga mëri sallallahu alaihi wa sallam, fa atezil dhe tilke el firak i kulliha, largohu prej të gjithë atyre grupacioneve, wala an të udhe bi asli shëgjëretin, hatta judrik i kelmot, wa an të ala dharik, nëse të duesh të kapash për rajnët e pëmës, e të medesh ashtu deri sa të vjen vdekja. Ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë debat me Hudhejfën radhiyallahu anhu tregon se umeti islam do të ballafaqohet me sherrë. Do të ballafaqohet me rreziqe, të cilat sherrë dhe rreziqe duhet mi pas parasysh për të mbrojtë prej tyre dhe për të mos rënë këto. Nëse don që eca jote drejt Allahut dhul xhelal me qenë shëndosh, pa u dëmtu as pak, pa u pengu as pak, pa u lëndu as pak. Dhe dalon, kur ti ec, edhe lodhësh, edhe skapitesh, dhe lëndohesh, edhe dalon, kur ti ec, lodhësh, ama nuk lëndohesh, fun një pushim i vogël, ta rikthen fuqin edhe energjin. Dhe kështu që, se si lëpineve, që nga dita që ka lind, ka fillu u thimin e vetrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe çdo ditë që ti të shkon për jetës tënde, është një hap më afër Allahut. Andaj pyetja shumë e madhe është, a ditë që e kalove, a të afroj të Allahu me veprat mira, apo Zoti mos e boft? Zoti mos e boft, dhe thot, të afroj të Allahu me vepra të liga edhe të këqija. Prej rreziqeve që i kanosin umetit islam, që kanë të bëjnë me venin tonë, edhe muslimant e këtin e në qëllë që thuat, i kam përmdir disa për tyre ti paraqes para jush dhe të kundër dhe në tyre du të bëjmë për me qenë udhtim jonë stabil. E para, rreziku më i madh i cili ka nosët umetit islam dhe nga i cili umetit islam ka psu dështime është ignoranca, mos njohja e mirë e fes. Pse? Sepse për para ulemat ka thonë njëri është armik i asaj që nuk e din. Dhe ti kur nuk e din vlerën e një shkafit, nuk e respektona, nuk kujdesesh për te. Shembull, nëse dikush ti të jep një qese, edhe nuk e di që ka mrena, e prek nga jashtë nuk e din, nuk mund është me kuptu që ka mrena. Edhe t'hupa e qese aty. Nuk e shkupi ati vendit ku ta ka dhënë e shokët dhe të shpia jote të hup. Kur ajë nuk thotë se ka vlerë kjo qesja, asti nuk e kuptove që është shka e shmushme, edhe të hup, nuk brengosë, shtu punaj mave. Nuk ka pas në vlerë të mave. Mire po, kur ta marri zhvesh pasaj se në qese, ka pas altan. Qa bënë ti? Kthejesh mas, edhe lip, hap pas hapi atë udhët që ke esë, mos për e gjenë, helbetne. Edhe kështu është puna e fes islame. Ne, fatkesisht, umet islam përgjësi, po edhe na, do të shqiptarë të veçanti, një ko, kemi jetuar largë islamit. Edhe, nuk i kena pas gajlet, pse jetoj pa islam, pse se kemi ditë vlerën në islamit. Tash, ku kanë fillurin ja me lezu, me studiu, me shiu, me përjetu, tani kam fillu me këmëtë qëfar vlere pas ka pas islami. Hajde ta shti këthemi, ta këthemi atë vlere që kena pas e na, para 50 gjithve, 60 gjithve, jo ma shumë. Edhe kjo është dëshira e flakt që shkakton zgjime dhe rinjallje tek populli jo, tek linija e populli ton. I këthejen me energjit madhe, do më thonë i këthejen me vullnet madhe, ta mësojnë fen edhe ta njohin atë dhe tjetojnë si pasaj. Dhe kjo ka qenë qëllimi i dërgimit për nga meri së Allah, tu amësojnë njerëzve fen. Se qëtë Allah në Kur'an, vë ju allimun nasër hikme, dhe tu amësojnë njerëzve urësin, që është suneti për nga meri së Allah, njërë për qëllimeve është t'i mësojnë njerëzit, të largonë i njerëzën për njerëzve. Andaj, epokat tek muslimanën ndanë dy, epoka e gjahiljetit, periudhës para islame,
që është quajtë periudhë e xahilitit për shkak se s'ka pas dituri të shpallur nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe ata kanë vepruar sipas tekave dhe epsheve të veta. Dhe quhet epoka e xahilitit. Dhe epoka e Islamit fillon me ardhen e Muhammed sallallahu alaihi wasallam si pejgamberi i Allahut dhe me ajetin e parë Iqra, bismi rabbikal ladhi khalaq, lezone më zonë që të ka kriju. Edhe kështu ka me vazhdu. Edhe secili pi njerëzve pi neve në periudhën para se me njoftu Islamin, çka thot, isha në xahiliet. Kur e njeh Islamin, kur fillon me lezum Islam, thot, do fik faza ose periudha e hyrjes në Islam, ose ringjallja jeme, ose fillimi i vërtet i jetës teme të vërtet. Edhe kjo tregon se nëse na nuk i japim mundësitë të madhe diturisë, edhe mbetemi fetar me ignorancë, atë na kena me deviju. Edhe kjo udhë s'ka me naquta Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka me qenë rrugë që ka me të largu prej Allahu dhul gjelal. Andaj, në praqka kur emsojmë namazin si obligim, edhe emsojmë lezimin e Fatiha si pjesë përbërse e namazit, themi i hdina sirata al-mustaqim 5 herë në ditë. Në çdo rekat, i hdina sirata al-mustaqim, sirata al-ladhina an'amta alayhim, ghayri al-maghdubi wala ad-dallin. O Allah, më udhëzon rrugën e drejtë. E jo në rrugën atyre që ti e idhnum në ta, e as në rrugën atyre që kanë deviju. Domthonë janë tre rrugë. Rruga e atyre që Allah u ka udhëzu, u ka dhonë begati dhe të mira. Rruga e atyre që Allah është i idhnum në ta, edhe rruga e atyre që kanë deviju. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të idhruar mbi ta janë jehudit, të devijuar janë krishterët. Ulemat, kër e kanë komentu këtë ajet, kanë thonë, Allah është hidru mbi jehudit, sepse ata dinin, por s'punonin ma që dinin. Krishterët kanë deviju, sepse ata nuk dinin, a mundoheshin të bëjnë ibadet pa dituri. I adhurimi, fetarizmi pa dituri, qënë në bidate, qënë në shpikje, qënë në veprime që ti mendon se janë të mira, ato s'kan bazë fe, edhe nuk pranohen për Allahu subhanahu wa taala. Andaj ignoranca është rrezik. Se e para nuk i din obligimet e tuja, e dyta, nëse i bën, i bën gabimisht. Dhe ato nuk pranohen te Allahu subhanahu wa taala. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fawrat." Jo kush shpik ose bën vepra që s'kan bazë këtë fe, ato janë të refuzuara, nuk pranohen te Allahu subhanahu wa taala. Andaj thot Allahu dhe gjelë për ta, amiletun nasibah, tesla narën hamje. Punojnë ata, lodhe, maskapit dhe duke punu veprat i badetit, mirë po, bohë sebep i djegjes në gjenë. Pse? Sepse kanë qenë me ignorancë. Andaj rruga e i badetit e mbështetur në ignorancë nuk qënë të Allahu, të largon për të Allahu, subhanahu wa taala. Dhe për këtë shkak, umeti islam krejt, 1.600.000.000 sot që janë, nuk kanë forë sepse dominon ignorancë. Nuk e njohin fen burimore si që ka shpallë Allahu Gjelal për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Por është përzi me adetje dhe zakone edhe me teka dhe pasionet njerëzve. E kam përzi, e kam bërë një mix tri i cili mo nuk është feja e pastër si në Allahu Gjelal shpallë i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse burimet e fesë janë, të gjithë i kemi pranë duarve tona me Kur'an dhe tefsirët e tia, me adithet e sakta dhe komendit e tjura, me libët e fikhut, mire po, vjen dikush edhe t'i thue, kjo meselë që ti e promovon, kjo e ka argumentin, kjo e ka bazën, a i thot nuk ka bazën e për libët, po qështu është e na, duhet me respektu kësë si tradit. Traditat respektohen nëse nuk vinë desh me regullat fetare, ama kur t'vinë desh edhe t'i kundështen, atër praktisët tradita, i përmbahem i regullit fetare. Andaj jo rasisht e përmenda pak, ajeti par është Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexon. Jo rasisht se Allahu ka fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Dije se s'ka zot tjetër veç Allahu dhul gjelal. E motivon të riun me lezu. Edhe si shtojnë ulemat,
Njeriu intelektual i cili ka kulturë të gjerë, ka diapazon të gjerë të detyrive, nuk do me thonë detyrimisht me qenë mafetari, ama është më i përgatitur me qenë mafetar. Edhe dallon debat, kur debatojsh me njëri që është i lezuar, edhe e hulumton të vërtetën, pra ti i cili nuk ka as një sekund, as një minut, as një orë lezim. Pra që kjo jeni tri, nëse nuk ja bëni vetës detyrë dhe obligim për çdo ditë me lezu, për çdo ditë, gjysmë ore apo një orë, ju smundeni me ecë për para dhe smundeni me arritë gratë larta. A 24 orë, në 24 orë, një orë, do të është as 5%. As 5% e kohës. A më paramendoni me dati një orë në ditë, i ki 365 orë në vitë. E që edhe me thonë 365 orë në vitë? Dhe do të kiti për mi 15 ditë, 20 ditë lezim. Me lezuti 20 ditë pa nalë, dhe nuk ka kush bisedon dhe debaton me ti. Andë ignorancë është rrezik. Të na muslimanët i ditur i ngritet. Ignoranti nuk respekt, nuk vlerësohet. Të kfe tjera është e kundërt. Sa ma ignorant, aq ma i devotshëm. Të na nuk është ashtu. Sa ma i ditur, ma i devotshëm. Andë dhe Allahu kanë, wattakullahu wa yuallimukumullah. Keni frikë Allahun, jeni të devotshëm, Allahu ju mëson ju vetëm. Dhe thot Allahu në Kur'an, yerfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. I ngrit Allahu ata që kanë dituri dhe iman në gradat të larta, i ngrit. Ka dallim ai që ka dituri dhe ka besim për atë që s'ka dituri. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. A mund të jenë barabart ata që dinë me ata që nuk dinë. Bile bile Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ngrit atë që flijon për ta mësuar fen edhe jep gradën e mujahidit. Dhe thot men ata masjidi hadha lam yati ila li ilmi yataallamahu fa huwa fi manzil al mujahidi fi sabilillah. Ai që vjen xhamin timen Medinë dhe nuk vjen për asnjë qëllim tjetër, vetëm se me mësuar fen, ai është në gradat e mujahidit rrugë Zotit. Ki sakrifiku, ki fliu, edhe Allahu ta paguon pasi atë mund dhe atë kontributonin. Andaj, rreziku i parë është ignoranca. Dhe çdere që do të lejojmë na në mesin e musliman dhe të këtë ignorancë, mbi fenë, zhvillimi edhe ecja e këti umetis ka me qenë i shëndosh as i sakt. Edhe vazhdimisht këna me pas turbulenca dhe këna me pas probleme. Sepse, kjo fe ecët për para me dituri edhe me njerëzit të ditur. Dhe kjo të me qenë detyra jonë, se si li për neve, ta mëson në fenë, të me lezon mbi fenë, edhe të mundohet që fen që e zbaton e praktikon ta mbështet në fakte dhe në argumente. Unë me qëllim e zgjolla me qenë ky rreziku i parë, sepse kjo është një falloj platforme e devijimeve tjera që vinë pasaj, që është edhe e dyta rreziku i dytë, besimet e gabuara. Dikush ka mundësi me thonë, a ka mundësi sot në pranit e këtyre burimeve të shëndosha fetare me pas besimet gabume, thamë fatkecisht ka mundësi. Edhe pse realisht nuk duhet me pas kësi devijime dhe gabime. Mire po ka. Për shembull, edhe pse islami, të gjithë argumentit e veta, Kur'an dhe Sunet, është fe e cila veqohet dhe dallohet për insistimin e vet në monoteizëm, të uhid, besimin Allahut një, dhe mbrojtje nga çdo formë që e dëmton monoteizmin, teuhidin. Përsëri i gjenë musliman të cilët shkojnë për shembull edhe u luten voreve, tyrbeve. Shkojnë musliman, menojnë se ndaj pemë e shenjtë, sipas tyre në fojza, mundet me u përgjigj dëshirave dhe kërkesave të njerëzve. Shkojnë dhezin qirina për teqe, lonë peshkira, dhe do të bëjnë i shprehin dëshirat e tyre, luten atje për suksesin e fëmijëve të vet apo shëndetit të tyre, këto veprime të cilat janë kundërshtim total me mësimet e Islamit. Normalisht fal Zotit kanë filluar këto të reduktohen, të paksohen këto dukurimi, po ala ka. Jo vetëm te na. Se me kohë vetëm te na kishme thonë normalisht komunizmi ka bot vetën, ignoranca, mungesa o xhallarëve. Po këto dukuni fenomene dhe botë në rabë e gjindën, bile ndoshta në format ma këshia së të këtëna.
E pastaj, qysh ka mundësi ti me shpresue se keme arritë Allahu në udhëtimin tënd? Si ka mundësi që ti me pas bindje se keme arritë në sukses? Kur ti dhe bazën e fes, besimin tënd, bot kuptimin bi Allahu në ki me mangësi. Dhe se me dytu Allahu direkt, ti shkon edhe përdorën dërmjetësues të cilët Allahu nuk i ka lanë me qenë dërmjetësues tu. Dhe në këtë drejtim kemi na munges të vlerësimit fuqisë Allahut. Dhe se na me mendu se Allahu është ai që ka kriju qenë dhe tokën dhe se na kemi nevoj për te dhe ai që ka vendosë kokë që i krenë pra vendimit e tia, na fillojnë me mendu se njerëzit o me fuqit e njerëzve kanë fuqit të mëlloja, me bo ndryshime të mëlloja, edhe nësa të ndryshime në këtën Allahut subhanahu wa ta'ala. Pune e kaderit. Kemi besimet gabume në lidhe me caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Një pjesë e mohon krejtësisht fuqin absolutet Allahut dhe detyrimin që njerëzit veprojnë mbrenda një dhe të hapsire që ka kriju Allahut subhanahu wa ta'ala. E tjerët mendoj se të gjitha veprimet që i bën janë të imponume për Allahut dhe ai s'ka mundësi me zgjedhë atë asgjë. Dhe se ai nuk mundet me bo asgjë me dëshirën e vet. Besimet gabume që krijojnë defetizëm dhe krijojnë pasivitet tek njerëzit. Nuk e shtin me ecë përpara, me luftue me të keqën, me kundërshtue gabimin. I nështrohet situatës edhe thotë edhe kjo pas të përzit me besim tjetër të gabum, thot kur të vjere me hdiu, a i kam i zgjerë problemet e muslimanve. Edhe fillojnë pas të me shpik, edhe me shpif, andra, se kina pak se ka ardhë me hdiu, ose ka ardhë kohë me hdiu, e tashti me se vetë me luftue, të keqen, me mësuet mirën, me jetut mirën, ti pret një shpëtimtar, që ka me të ardhë ty prej qilit, me të zgjerë problemin edhe me të regullu situatën tonë. Këto janë besimet gabume që kanë depërtuar te umeti islam për shkak të ignorancës, për shkak të mungesës së mësimeve të sakta dhe të shëndosha. E mos flasim pastaj për sektet që kanë devijuar, sikur se është puna e rafidhive që kanë devijuar te besimin e sahabët, apo pastaj sekteve tjera si Ahmedit dhe Kadianit që mendojnë se edhe mas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka pejgamber tjetër. Edhe besimet e gabume e lere që e përçajnë umetin, plus janë rrezik për të riun që nuk din. Jo ma shumë se dy javë, po më shku në dikush në Facebook dhe më pyet për Ahmedit, se çka janë ata. Dhe unë i them se ata janë sekt i devijum dhe je krejtësisht jashtë e islamit. A i thot, kanë ardhë njerës për tymve me debatu me haqëllarët ma qëdëni, e haqëllarët kanë ikë për debatit me ta. Kështë është e vërtet aspak. Mi po, aji gjallë që i parashon këtë pyetje, si duket ka ranë dikim të tymve përshkak se nuk ka pas dituri. Përshkak se nuk ka pas shansën dështë aji si ti me qenë seminar me mësu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ose s'ka pas hosh afer ku ka me mësu fejnë me argumentet e veta burimore. Me Kur'an dhe sunet të pasët për nga meri së Allahu alaihi wasallam. Andaj besimit e gabume do të normalisht nuk pranohen të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra shkak në temën e besimit islam nuk ka çështje të paqartë. Argumentet fetare, Kur'an dhe sunet janë të plota në lidhje me këtë çështje, plus qarimet e ulemave janë ashtë të shumë të në këtë drejtim sa që nuk ka me detalë për detaleve pa u shqaru. Edhe për këtë shkak du të me qenë detyra o gjallarve, edhe e gjematit, vazhdimisht me e rikthy shqarimin e besimit të pasër islam. Se besimi pasër islam është motori i cili e shtin me ecë për para njerëjun, i cili e shtin me ishtu adhurimet e veta njerëjun, i cili e shtin me sakrifiku njerëjun, besimi pasër. Në munges të besimit të pasër, e ka plon dembelia dhe përtesa dhe plokështia se cilin njeri. Jo rasisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 13 vitet e para në Mekë, gjithë thirrja, puna, aktiviteti i tij ishte lidhje me besimin e pasur islam, me monoteizmin.
Se kur mbjellet fort besimi, atëherë degët e besimit ose kësaj pemët e imanit do të mund të rriten lart në qiell. Siç e ka sjell Allahu shembull në Kur'an, fjalën e mirë besimin në Islam, la ilaha illallah, maksimën e besimit Islam, darab Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa faruha fi as-samaa tu'ti ukula kulla hinin bi idhni rabbiha. Shembulli i fjalës mirë, fjalës la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, është shembulli i pemës, e cila rrojt i ka thellë në tokë, edhe degët i ka lartë në qilë, edhe vazhdimisht jep frytet e veta. Andë kjo është imani. Kër i ka rrojt thellë në zemrat dhe mediat tona, atëre i ngritë lartë degët, do më shifet në gjurmët e veprimeve tona. Shifet bile edhe në fjalimet tona. Shifet edhe në sjellje tona. Imani. Edhe ka dallim mes ati që imani ka zonë vend në zemrën e ti dhe ka shuraj, edhe ati që ala e ka imani e lisht, hala rënjët kanë shku thellë tokë, me një fortun, me një frimë, dletë, dvogën e shkull pe tokë e imani në ti. Edhe kjo ndodhë, me njëzë që s'kan iman të fuqishëm, një sprov e godet, ja dridhë këtë imanin. Për shemull, sa djenë, tri, kanë fillu me ardhë në gjami, mirë po s'kan insistu që me i forcu rajnë të besimit, s'ka zgjatë një muja apo dy, 5 apo 6, një vjetë apo dy, e kanë lënë gjaminë dhe në mosin. Andaj edhe ju, keni frikë Allahun, së shpuna me njerëzit, ju s'keni me dhënë logari njerëzve as hoxhallarve, se cili për neve kam i dhënë logari Allahu dhe gjelan. Kujdes, sot je i ri, nesër shtohet epshe dhe pasione. Rëthonat cilët na jetojmë janë provokuese për secilin prej neve. Keni frikë Allahun. Forcojeni imanin. Triumfoni ndaj nefsit tuaj. Që dilni façebar dhe të gëzuar ditën kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Nuk është lehtë me hinën hijen e Allahut. A ti si i ri ka mundësi me fitu këtë hije të Allahut, a di që s'ka hije tjetër veç hijes së tij? Kur të bëhesh për atyve të rive që nga rinia jote e fillon jetën më adhurim të Allah. Wa shabun nesha e fi ibadetillah. Dhe i riu i cili e fillon që nga rini adhurimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse ti mëson besimin Islam si duhet, dhe përton thell në zemrën tënde, atër ka garancë për ty, se ti ke me vazhdu këtë rrugë, dhe sa ti është gjallë. Ama, nëse shkon edhe nuk i jep seriositetin e duhur, nuk i jep sinqeritetin e duhur, mësimeve, nuk lejon që imani dhe përton thellë në zemrën tonë, nuk e ushqen, nuk e ujit, atërë që një sprove vogël, adoleshent, edhe këndodh, takosh me një vajzë, edhe të pëlqen, edhe fillon me e kalu kufinin që ka caktu Allahu në raportet tuje me atë vajzë. Sprovoj Allahu me te, atërë që ka dush me boti, mërë lezej surën Jusuf, Kur'an. A të lezej surën Jusuf. Nëse sprovon Allahu me pasuri, lezej gjithashtu surën Kasas, të regjimet e Karunit, i cili kishte pasuri dhe pasuria nuk i bënin të mbi kashin denime të Allahu subhanahu wa taala. Ose lezej të regjimin e Ebu Bekrit, i cili ishte i pasur, por atë pasuri e shvizoj për ta madhnu Allahun dhe gjelar dhe për ta përhap Islamin. Andaj, besimet e gabume janë rrezik. Besimi shëndosh si ofron ky stabilitet, edhe të forcon në udhëtimin tënd drejt Allahut subhanahu wa taala. 3. Për rreziqeve që i kemi na si umet është imitimi popujve të tjerë. Për cili thamë edhe kjo ka të bënë me ignorancën. Pse? Se kur ti nuk i din vlerat e fesë tënde, atë të kapë kompleksi i inferioritetit. Mendonë se ti nuk ki atë që e kanë ata. Edhe shka thue, edhe kjo botë ma betna për oda. Ja, be, këta arab prapa mbetur. Kjene këta të përëndimit, aha, që fa rrugë të mira. Shtetit tyve zhvillume. Shkenca e zhvillume. Industria e zhvillume. Jetë ekonomike në regull. Jetë sociale në regull. Andaj edhe këshumica e botës tre që quhet lindjes mesme mundohen me
emigrua edhe me jetu në perëndim. Edhe nga kjo, no, kur ai ta imponon këtë kompleks i inferioritetit, edhe kur e humb ti krenarin me fejnë tënde, atër fillon me imitu ata. Mirë po, e dini ko është funi i asat i zhvillimit. Funi është me jetu njeri me qenin e vetë. Funi është me argjue miliarda në ushimin e qenve dhe macave. Nuk e pas një numër të madh, jo të muslimanve, edhe të jo muslimanve në Afrikë që vujnë edhe kanë nevojë për ushimet esenciale. Andaj ndoshta ai ka zhvillim material, ama ka dekadencë të madhe shpirtnore. Edhe të gjithë ata po e thënë, nevoja e tyve për ta ushqyer shpirtin është shumë më e madhe se sa nevoja për ta ushqyer bakun. Edhe paraqitja e pedofilisë si fenomen, edhe zoofilisë, do të janë të gjithë na i shohim në përlajme të vazhdueshme të pranishme në jetën e përditshme të tyre. Pse? Për shkak të kësaj, se ata kanë zhvillim ekonomik, industrial, shkencor, mirë po kanë dekadencë të madhe shpirtnore, morale. Edhe atë shumë ata janë largue prej mësimeve të Zotit, ndoshta edhe me fajin e fesë që është e pranishme të ata, sa që kishet e tyre janë të zbrasta, bile shiten edhe një pjesë e madhe tyre shëndrohen në xhamia. Ose bën diskoteka e bare e depo të ndryshme. E ka hu balansin. Pse kjo? Për shkak se ata ka njëtu një mesjet ku kisha u ka bo pa drejtësi. Si kalon me mendu, si kalon me shkollu, si kalon me lezu. Ju e dini, dhe më thonë, situatën e Spanjës edhe inkvizicionet, edhe keni me lezu dhe më thonë diktaturën që e lezoni për mesjetën. Kuri ka ndjek shkenstarët. Ata, të këna, e shqarën se ka ndjek vetëm shkenstarë krishtera po hebrej. A realisht, shumica dërmuese e shkenstarët që janë, i kanë vranë në Spanjë, pas në koni këfizorë ka qenë shkenstarë musliman. Se Spanja ka lërzue, 900 vjetë në dominimin islam, ka lërzue shkollimi dhe shkenca. Kur në pjesën tjetër të Evropës ka qenë lërzue me shkollimi, atje ka lërzue. Edhe i kanë dërgu fëmijët e vetë, mbretnit i kanë qenë fëmijët e vet me u shkollu në Spanjë, në universitetet muslimanëve. E shteti islam në Spanjë ka dhënë stipendion edhe i ka shkolluë, domethënë në llogaritë e buxhetit të shtetit islam. Sikur se ndodh sot me neve që shkojmë në Evropë, studiojmë me bursa shtetënore të shteteve evropiane. Dhe që thonë dietarët musliman kur e shërojnë këtë situatë të kohës mes jetës, thonë mos me pasqen kontakti i jo muslimanëve në Evropë me muslimanët e Spanjës, ata s'kishin me ditë çka është shkenca edhe zhvillimi shkencor. Kontaktet e tyre me muslimanët filluan ata me ulum të shkencën. Kisha vandalonte, këta dëshin ku shkollu edhe u kryeni për plasje. Edhe erdhë, dominonte vetëm aspekti shpirtënor, tash filloi me dominu vetëm aspekti shkencor material, edhe prej një skajit shku në skajin tjetër, edhe lindën teorit ateiste, si kurse darwinizmi, existencializmi, edhe sot dominojnë ato si mendime dominante në Evropë. Kjo është, si, kur ka fillu e zhvillimi i shkencës, edhe sot, për shembull, ti, nëse ki munges të zhvillimi shkencor, që është e vërtet, se bota islame nuk ka në zhvillim të madhë shkencor sot, mirë po ata ka një nivel të lartë të zhvillimi shpirtnorë. Të mirëqenje shpirtnore. Ska mirëqenje ekonomike, sociale, si që ka përëndimi, ama kanë nivel të lartë të mirëqenje shpirtnore. Pra atë shkak përgjigjet e vetëvrasjeve, që janë në Evropën e do të e zhvillume shkencarisht edhe industrialisht, më nuk i ka askund botë. Si ki askund botë. Në botën islam me të gjitha luftat, padrecit, zulumet, pushtetet diktatoriale për sëri, shpresa është shumë e madhe e ndryshimit edhe e përparimit. Po jo vetëm atje, edhe te na këtu, në Ballkan, kur bëjnë statistikat e shpresës, për shembull shteti jonë, këtu ne kemi ngjecje të mëdha në zhvillimet politike dhe integrimet. Kur bëhet statistikë se kush ka imit edhe shpresë,
dalin muslimanët njerëz optimista dhe me shpresë. Edhe pse neve na bëhet më shumë zullum, edhe politik, edhe ekonomik, edhe social, përsëri neve na mbetet shpresa më e madhe se sa ata të tjerët, edhe pse ata dominojnë shtetin. Edhe ata marrin nisën më të madhe për shtetin. Përsëri ata janë pesimist. E çka e prodhon optimizmin te na? E çka e prodhon pesimizmin te ata? Është besimi në Allah. Është feja. Andaj, pse ti me imitu tjerët? Pse mu mundu shkandohet, po shemo? A merri një ajon për përëndimit kulturën e punës? Me shku në Evropë, gjështet, nora 5 mëngjes, vlojnë komunikacioni autobanet për veturave të shku njëzit në punë. Dil nora 5 edhe 6 në Shkup, edhe në Tetovë. S'lëviz asgjë. Hënës 7 edhe 8, lëviz diçka. Edhe përfundon më njëherë, për një gjysëm more. Pse se marrë në kulturën e punës atyre. Pse marrë në kulturën e durimit në studim. Që shumë nësi edhe kjo, është e marrën prej muslimanve se tregojnë djetarët, shkenstarët musliman, se Evropa nuk do të kishte kë zhvillim të madh shkencor nëse nuk përfitonte prej muslimanëve metodën eksperimentuese. Se të parë ishin muslimanët ata që e prodhuan metodën e eksperimentit. Me provuën një herë, dy herë, tre herë derisa ata gjenë mënyrën më të saktë për me prodhuar diçka. Këtë eksperiment e morën prej muslimanëve dhe tash normalisht ata e përpunuan edhe e zhvilluan edhe sot janë ku janë ata. Na qka marim bëtymve? Jetën e natës. Veshbathjen lakuriqe. Edhe atë bile i këte i kalejmë ata në këtë dretim. Qka ka ndodhë? Për shembull, ju e dini emisionet që janë bota është hit të kërinia. Idol, të jesh idol ose të jesh yll ose të na si i qujnë në më dhonë. Qish X-faktor? X-faktor të mundë. Ja, emat të ndryshëm. Te Macedonët ishte të bësh idol, te Shqiptarët X faktor, te Arabët ka të bësh yll. Produkt i kujt është kjo? Në qëfar lëmija ta bëhen dalun? Në aktrim, në valzim, dhe në këndim. Qëfar zhvillimi për një shtetë është të mëllon valzimi, këndimi dhe aktrimi? Ato janë pjesa e fundit që i duhet zhvillimit një shtetit. Arti. Pjesët e para janë, dhe më dhonë, si pas neve është besimi, shkenca, pas taj vjen arti. Ama, këta promovejnë vetëm këtë elemente. Edhe tash vërsule në rinia, djemët edhe vajzat tona, edhe është, janë për emisioneve matë shikume. Edhe doli pas taj për linjën e mesme, doli se të bën është yll, është produkt hebre, doli publikisht, me qëllim që të angazhon rinin, vezit angazhon me besim edhe shkenc, të angazhon me gjera që dëfrehet me to, edhe mos i bëndë dobi as pak shtetit dhe vendit vetë. Andaj imitimi është i rrezikshëm, ta ndryshon diskursi, je nisi me shkue me të mirët, duke nejtë me të kshetë fillon ma kada kada në manu kata edhe vohën shqia ata. Andaj jo rastish për nga Meri sallallahu aleyhi sëmë ka thonë, men të shembe e biko umin, fa u eminon. Kush i gjanë një popullit është prej tyre. Dhe gjitha aspektet, në botë kuptim, fillimisht, në sjellje, në adhurime, po madje edhe në veshmbathje. Edhe sot në të gjithë jemi të më të sulmu me modë. Kush për neve i shpëton ndikimit modës. Edhe nuk e për cilë, dhe dhe të stilet e rejat modës. Që prodhohen nga do të kuzhina të modës që nuk kanë parasysh nderin edhe moralin, por kanë parasysh lakurisin edhe gjveshen edhe djemve edhe do më dhënë vajzave. Për shembull, tek moda, parim kryesor është sa ma shumë gjveshet trupi i femrës. Edhe veshet pashtaj për shembull maksimalisht trupi i mashkullit. Edhe pse e kundërta është e sakt, se provokimi që bëhet me trupin e femrës është shumë më i madh se provokimi që bëhet me trupin e mashkullit. Mirë, po kjo është se prapavia ideologjike është kjo.
Na jemi kriju për të ngrat, për të pi dhe për të dëfri. Andë gjithë që na ndihmon këtë drejtim, e bëjmë. Të muslimon nuk është shto. Qëllimi i krijimit të është adhurimi Allahut. Dhe pastaj është zhvillimi i jetës në tokë. Kjo është qëllimi i dytë. Mas adhurimit Allahut është i dyti, ta zhvillojmë jetën tokë. Për këtë njerëzit, jo vetëm për besimtarët. Andaj bota ja ka po hajrin dhe ka me ja po hajrin umetit islam. Edhe sot bota vun, sepse umeti islam nuk është lider udhëheqës në botë. Edhe këto smundje dhe këto dukuri negative kanë ardhur, sepse sot umeti islam nuk udhëheq botën. Edhe në kësi situata, atë imponohet në përmes medjave, vazhdimisht, në dhëtë kultura e kompleksit dhe inferioritetit, edhe fillon të tash me minu sa ata janë matë mirë, matë përparum, matë sakt, matë shëndosh, e ti je në më thonë brapa, e tash normalisht zakonisht, ndovë që aj që është posht, me imitua që është nartë. Edhe me indje ka apat të tyve, mirë po, nuk u ka dalë sakt, edhe e shëndosh kjo, as kujtë, as neve s'ka me në dalë. Edhe kemi vërejt, nga familje të në që ka shku në përëndim, si emigrant ekonomik, fillimisht ata kanë shkue për qëllime ekonomike. Dhe pastaj me kalimin e kohës, ka fillu të integrohet në shoqërinë që ka shku. Pjesë e jetës. Mi për dalë nga dalë, ka fillu fëmija të delë nga kontrola. Edhe pas një kohë gjatë, sepse ai fillim nuk intervenoj, ta ushqen me krenari djalin e vetë. Tjetë krenar për sojnë e ti, për ardhin e ti, kulturën e ti, fejnë e ti. Nuk e ushqejke ai me këto ushqime. Nuk e jepke këto dhe të vakcina. Edhe ai shkoj duke u tret, duke u tret, duke u tret, kur tash duhet të krejtësisht tjetër, tjetër kultur, tjetër mentalitet, tjetër veprim, tash ky prindi po reagon, mirë po reagimi i tij është vonë, nuk ka efekt, nuk ka ndikim. Andaj imitimi është rrezik i madh se tjetër son, nuk lën me kon çaj që i jemo. Bosh dikush tjetër, edhe mbetesh ka është më interesant në gjysëm. As si e kon, as janë ata. Se dhe ata nuk kanë qef të bëhë shkecisht se ata. Se din, se kur doher ka mundësi ai gjeni, ai kodi genetik i jotit që është mbjell besimin te, me u reaktivizu për sëri edhe me të këpim rapa. A dajs nuk ka qef në ti, këtë më bësjaj, të manë mes e bëhë është një monstrum, as ajo që ke qenë si duhet, as ajo që ke dash të bosh, metesh në mes edhe normalisht pas e bosh hamal i tjerëve edhe punon për të shërbyu ata, e normalisht e devion rrugën dhe mo pengosh në thimin të ndërët Allahut subhanahu wa ta'ala. 4. Prej rreziqeve që i përmendën e pak si shembuj, po insistohen të janë pasionet edhe epshet. Ato ushqehen të gjitha format e mundshme, që nga shkollimi e media e jeta sociale. Qa është sot dëshira e çdo djali të ri? Do të shkoll i kultivohet ajo që djent edhe vajzat bashk edhe bile kultivohet si vlerë edhe si sukses kur një djali ri që në shkollën e mesme e kap një femën edhe fillon me kalumete. Kjo është trend. Edhe kush nuk është kështu, nuk është i suksesshëm. I prapambetur, konservativ, i mbyllën vetvete, as social. Nuk ka mundësi ai me e shërbi shoqërinë. Normalisht diskotekat, edhe kafiqat, janë pjesë e lëvizjet ditore. Pa shku në ditë për çdo ditë kafiq, me nejtë, me nëjë shok ose me nëjë shoqe, nuk zihet dita se e ke kryt tamam. Pastaj diskotekat natën. Pa shku në diskotekë ti si i përparum se ke pati jetën, ti nuk e di çka është jeta. Normalisht pastaj kjo ndërlidhet puna e muzikës, ndikimi i tij në psikologjinë e njerëzit, kjo ndërlidhet me alkoolin. Kjo ndërlidhet pastaj
me përdorimin e llojeve të lehta të drogës. Tu e fillu pe barit, hashishit, e kokrave, ekstaza, e pasaj shkon zhvillohet dhe sa vjen tek kokainë, heroinë, kujdi unë në shfar, helmësh përdorin një një. Normalisht e kjo e sjellë dhe një problem tjetër, vjedhje. Se ti përmjetu kësi, në kësi loj jetë, duesh me pas pare shumë. E jo çdo kush e ka babën e fortë. E me punu se ka me lakunën se gjithë natën në diskoteke, ku ka me punu? A gjithë një du me fletë. E asë shkollimi bile nuk i ecë, e da i du të me vjedhë. Edhe jo rasisht janë përhap me të madhe thyrje e kereve, edhe vjedhje e tyre, për shkak se njerëzit kanë agenda. Agenda e ty me rinisë është më u knaqë, më dëfry, me haram, e harami e sjetë haramin tjetër. Edhe shikoni, veç sa për ilustrim, po du me përmenë, do të filloti mu dhonë pas jetë shpenume, pas femnave, kafiqeve, diskotekave, alkoholit edhe drogës, vjen vjedhja. Pas vjedhjes vjen burgosja. Së mund është i shpëton një herë, dy herë, ama tretën, katërën, kanë me të kapë. Edhe si fmi kanë me qënë burgë. Kur qënë burgë, shka ndodhë? Vazhdon maltretimi. Vazhdon ofendimi. Vazhdon në qmimi. Edhe ti, mo e ki shumë zamet, mu rikëthi me qenë përshëndet i shëndosh edhe i sakt. As burnia të met, as moralit të met, as nderit të met, vazhdon me jetën e kriminalit. Kështu e pëshet edhe pasionet, ta binë fundit. Ama, nëse i përmbajtun, e din, se ajo është dëshirë, mirë po, është të ndalume, nalësh. E pret ditën e halalit, martesën me kurorë, knaqen me halal, fitimin e pasuris me djerës, atëre ka mundësi që ajo jetë e jote me pas kuptim, me qenë e kanëshme, me qenë e begatëshme, me dhonë lezet, dëvërtet, pas të cilës të nuk i e mo, vuajtje ose vështërësi. Se të gjitha knaqësit në haram, janë knaqësit për momentin, pas të cilës më njëherë e vion, më njëherë e vion, vuajtja dhe keqë ardhja. Çdo kush që e bën një gjuna, mas një të bën gjunahin më njëherë e një në zemër një keqë ardhje. Pse e bënë këtë? Pse së nejta si burë të ashtë i kësaj së prove? Edhe, a në halal, s'ki kësi probleme. Për kundë razi, dhe të knaqësh kër e fiton pasunin, kër anë ushqimin halal, kër martohesh me një qa halal, shkon me familjen tonë e me qetit në halal, nuk i ti me të ardhë kesh pas. Pse? Vazhdo knatësia me knatësi. Kështë kërë shkoti me familje, me shetit, me halal, kërë këthesh për pushimit, ketë knaqën, ketë gëzum. Pse se kanë bo një punë halal edhe vazhdo në të thot jeta e afërt e tymve në halal. Dhe pasionet dhe epqet janë rrezik i madh për rinin. Nëse ai nuk e kontrolon epqin e vetë, e shkatron epqit ti. Epshi i njënë, si që përmeni ma Mikaimi Rahimullotala për do pasion e tjera, po unë e pa e marë si shemë për të gjithë epshin për gjithësi. Epshi jo rasish është kriju të njeriu. Allahu Dhul Gjelal, se dikush ka mësi me thonë, po pse Allahu ne ka kriju epshin neve? E na mësë knash mja? Ma si Allahu e ka kriju, na du të mu knash. Allahu e ka kriju për të kanalizu. Se njeti epsh, ka musim u shfizu në halal, edhe ka musim u shfizu në haram. Nëse shfizu në halal, fiton ti, knaqesh, edhe fiton sevape. Nëse shfizu në haram, vuan pas asaj, edhe hum, dunja dhe në hiret. Ande e pëshi, e bjerë si shembull imamim Kaimi, rahimullahu ta'ala, punën e një fshatit edhe një lumit. Thot, një vend banim, një fshat, e kishte rreth një lumë. Edhe gjdere kur vind të lumi edhe shtoj uji, vërshante, e mbulon të fshatin edhe fushën me uji edhe prisht të breqinë edhe dëmton të fshatin. Edhe njerëzit tash u mblodhën t'i bëjnë zgjidhe këti problemi, se gjdere në vjesht e në pranverë për nbyte fshatin. T'i bëjnë zgjidhje. Qka thanë? Në grupi njerëzve thanë t'i bëjnë një digë. E të ndalim mësë vjen ujiqë.
të mledhet me skodrave edhe atjetri. Po thanë, s'mundësaj, do të akumulohet, do të mledhet, pas e ko shvërtheje, do të jetë edhe maj rizikshëm. Po thanë, tjetë për edhe kështu se në lomë, se shdo vjesht dhe pranverë, po na përmbyt. A dhe thanë, të tretët, me ngulfat kejtë s'mundët, se botë maj rizikshëm. Me lomë kështu s'mundët, se vazhdimisht popsejmë. Po qa me bo? Tha të bëjmë një kanal ma të thellë. Edhe mese më ardhë lumi mes fshatit, ta nxjerrim lumin anës fshatit. Që edhe nëse vjen ujë shumë, vjen atje në fush e nuk depërton të fshati jonë. Edhe e bënë në kanalin, edhe gjëja që vjen të ujë, shkoj të kanal edhe kalon të fshatin pa e dëmtu hiq. Kështë edhe puna epshit. Me ngulfatësën e ngulfatësën, plasë dikun. Me lënë që ashtu, dëmton vazhdimisht, atëherë kanalizoje. Qëtë epsh që e kije, do bënë epsh për mësim. Qëtë epsh që e kije, bënë epsh për sport. Qëtë epsh që e kije, bënë epsh për pun. Qëtë epsh që e kije, bënë epsh për të marë pushtet të drejt. Që të këtë kuptim jetë ajote. E jo epsh për të hangër, për të pije, për të dëfri, për të shetit, e për të nejtë jetë natën ma betë kotë me bu. Jo. Bënë epsh për studim, bënë epsh për pun, bënë epsh për pushtet, por që ti ato ti fitojsh me halal, edhe ti bësh me drejtësi. Andaj pasioni dhe efshët janë rrezik i madh për rinin. A umeti islam është umet që ka shumë rini. Ka shumë rini. Dhe është interesant se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë rrezik të madh rinis. Dhe u ka dhënë pozita udhëheqëse, imam xhamie edhe komandant ushtrie. Tri kanë qenë. Ama, ata janë pjekë në kohë, jo si linja jonë. I bën 20 vjetë, 22, 25, hala su ka pjekë. Hala jeshim. Usam i bën 17 vjetë, komandant ushtrisë për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Sot, zhëmëllë shumica juve i keni që li pari 17 vjetë. Me marë një seminar të lodhë, 2 ditë e gjysëm. Pra më do me duhe komandant një ushtrija 10.000 ushtarë, 15.000 ushtarë, mund është mjë uheqë. Dalin mend, veç me të adhonë qëtë të tyrë. Të shpia jonë, kërë dhëtë baba ose nona, kryna në punë, që atë be babë, se jam i rinë, që sose të jetë. Për i bo 15 vetë, 16 vetë, i bo 20 vetë. Si më sfilon baba më mështetë në ty, në këtë moshë, kur ka më mështetë të ty? Ala menon me bo hajgarë, ala menon ti me lujte, me u dëfry, me u alëtua. Ande epshe dhe pasioni është rrezik i madh, i cili këtë rini e defokuson nga qëllimi vetë dhe nga rruga e vetë. Vese me vazhdu, me uhtu dhe Allahot, ai fillon pas epsheve të veta, dhe si qëtë Allahul Gjelal, u të bëhu shëhëvati, edhe djekën ata fekaleve mi mbadim khalfën Allahu Salah, dhe edhen pas ardhës që e humbën namazin, e ndjekën epshin të fesohë fëjel kohë në gëjja, e ata fund kanë me posë gjëhenemin. Andaj, braktisë e ibadetit, edhe dhënja pas epsheve, fund e ki gjëhenemin. Wa emma men khafe me kama rabbihi, wa neha nefsa një lëhëva, fe i në rëgjënët i hirmëva. Në në tjetër, a i që ka frikë, ditës ku dërë para Allah, dhe ndalon vetë nga nefsi, nga epshi ti, a i vetë banin vetë në ka gjëhenetit. Andaj edhe ati një përën e pak marët, që kjo të garanton hijen e Allahot, me qenë në kohën tonë dhe tash, i mbrojt në prej pasionit, pe epshit, dhe i dhanë pas diturisë edhe i badetit. U zgjatë pak shqarimi, po do t'i bimë shkurt, për rreziqeve që kemi si umet është mungesa e programeve të punës, kaotik. Kujtë si tim tekërt? Edhe kemi shumë vështirë, po flasë tash për popullin tonë veçanti, shumë fështire kemi me e strukturu rinin në strukturat punës, në organizime dveprimeve tona. Kemi qenë me qenë rebel, vet ag, vet pash, vet komandant, vet ushtar, kejt vet, nuk shkon kështu puna. Kështu do të dëmtohemi në esjen tona. Vet s'mund është me mri kërkun. Vet et shpejt, ama shkurt. Me kalabullëk, hec ka dalë, ama gjartë. Kjo është regulli. Me kalabullëk,
Hec ka dalë, se së mund është me hec shpejt, ama vazhdojnë gjatë. Vetë hec shpejt, ama shkurt. E ta shtila është ma e mirë, ka dalë e gjatë, me mëri qëllim, apo vetë e shpejt e mësë me mëri qëllim. Pa të shimë e para është e sakt. Me kalabëllët, ka dalë e sigurt, e me mëri qëllim është me e sakt. Pra qëka duhet na prejnë fëmiri, mu u bo të rbije, me ngu matë malin, me ngu matë vjetrin, me ofru shërbime organizimeve që egzistojnë, jo me bo diçka të reti, me përqa atë që është. Por nëse është ndërtu një organizim, të shko vazhdoje. Jepe mundin tanë, kontributin tanë, sugjerimet e tuja, propozimet e tuja, po edhe vërejtit e tuja, jepi mrejnë në lojit. Jo, si kurse është zakon 3 shqiptarë, 5 partia. Po të mundohemi të bëjmë kundërtën, edhe na pa e shëru këtë problem, si shqiptarë, na kina me pasë shumë probleme në uthimin tonë. Edhe na të fetarë, edhe na të komtarë, njëjtë është. A nuk u botash, gjdo gjami ka 2 gjemate? Jo, gjdo gjami ka 1 gjemate, gjdo gjami ka 2 gjemate. Pse? Pse pep kësaj, zemën ngushësis që e kemi, mendje ngushësis që e kemi, dhe mungesës programave të punës, cëtë na edukohemi edhe mësojmë. Për atë, që kjo seminar edhe gjashmet, nëse nuk të mësojnë kur gjonë, vetëm që t'jesh bashkë me shokë, me vlazni, me gjemot, të rishë dy natë, kjo është suksesi madhë. Edhe jo rastisht neve, Allahu Gjellera na ka mësu namazin me gjemot, që e keni pas njëra për mësimeve këto. Rëndësia, bilëm që ka ulema kanë thonë që është farzi kifaje namazin me gjemot. Edhe shumica ulemave kanë thonë që është vaqip, edhe pastaj tjerë kanë thonë që është sunet i fort namazin me gjemot. Pse? A e kini menu dhe njerë këtë punë, pse? Nuk është kështë punë e sevabit, është puna me të mësue në punë kolektive. Mu mësu me respektu të pari. Thot imami Allahu Akbar, ti më njerë Allahu Akbar masati. Lezot imami Elhamdulati me heshtë, me mësu me ndëgju, liderin tanë, kryetarin tanë, me vëmendje kura i fletë. Thot Allahu Akbar rukuti, masati më njerë me shkun ruku Allahu Akbar. Jep selam, selamu alaikum wa rahmetullah, me dhonë masati e selamu alaikum wa rahmetullah. Më mësu në rëndë, disiplin. Me ditë me respektu imamin. Me ditë me ndëgju imamin. Edhe me ditë me punu me gjemat kolektiv. Jo kaos më bonë, si kurse fatkesish për bonët. Edhe këtu po ndikon shumë negativisht, thash e thëmet, përgojimi, shpifja, që janë ushqimi më i madh i rinisë. Ju e dini ma mirë se une, se jeni ju në rete sociale. Edhe dini si shka pëndohë, dhe se me postu ajet hadith, e sharin të ulemave, e meselet ilmit, shumica e komenteve, e debateve bohan me thashe thëme. Ma bete pa verifikume, ma bete pa sakta. Edhe, bosh edhe ti viktim, pas e atim realitetër. Në gjithë na duhet edhe hoxhallart e vjetër, edhe matrit, edhe ata që kanë organizime duhet me bo program me pune, me angazhu të rritë me aktivitet. Më smilon ata me kështu me kalu kohën vetë. Programet e punës në ndivoj neve sa ma shpejt mi kalu fazët. Për shumë, ky seminar, 2 ditur, e din sa ma 6 muj mësim va ka shkurtu. E tash, ku është logjika? Që këtu është logjika? Se mëse ti më shku 6 muaj, ndërse, me 2 ditë e gjysëm, i ke marrë këta të mësime që duhen ty, si bazë për me ecë për para. E kjo bëhet me program. A është mjaft? Nuk është, kjo është faza e parë. Klasa e parë, du të me shku klasin e dytë. Klasin e tretë. A ma ti me vazhdu në udhë. Kështë më ti ke marrë pjesë këtë seminar avansus i pari. Në matë, mas 2 vjetëve me konë dytin i pranishëm ti, hala me konë nudhë, jo mas 2 vjetëve vëllaj së falet viloni, po që ishme ke në kurs, ke seminar, vëllaj ke ama, që, tash u taku me shëqinit keqe, edhe mos është gjami. Jo, që kështu si kurse jemi seminarin e parë, në matë ose pas 2 vjeti me konë seminarin e dytë, me mësu meselet tjera, pas taj me konë seminarin e tretë, pas taj me konë seminarin e katërt ku ti, përgatitesh më bo thyrës, me dituri, ti ftosh edhe tjerë në fenë Allahu subhanahu wa taala.
duke bo punën tonë, mësimin tanë, shkollën tonë, jo duke bo hoq. Pa u bo hoq, me qenë i pajisu me dituri që të pregatisin, të bëjnë të janë mjaftushme për ty, me polemizu dhe me debatu me tjerë duke iftu të mirat e islamit që i ka. Andaj, mungese e programeve të mirat punës, neve na e coptojnë mundin, dhe na e nga dërsojnë ecjen. Normalisht, lidhet me ketë puna e arsimit të dopt, që fatkesisht dhe më thonë, dita ditës botë edhe ma i dopt. Nëse kemi arsim kualitativ në aspektin e shkencës dhe dyturisë, kemi dështim në aspektin e edukatës edhe moralit. A këtë shkojmë bashkë. Edhe këtu, dhe më thonë, kjo është rrezik, pse se nuk prodhon një tri përgatitur shkencësarisht edhe moralisht, që nëse kur të bëhet ai drejtor i kompanisë, ose kryetar i komunës, ose tjetë ministër, a i me ditë me bupuneve si duhet, por edhe mës me kesh përdor mundësin që ka. Sot për qaj të vujmë na. Vujmë për atyve intelektualve që për interesa materiale shesin diploma edhe provime. Vujmë për atyve politikanve që për interesa materiale shesin ligje dhe qëndrime. Vujmë për atyve ministrave që për interesa materiale shesin projekte dhe programe zhvillimore. Edhe na mbetin me meritu me udhë këqia, mungesë ujit, mungesë rrymës e shekulli 21. Tja la ki problem me rrugë, me ujë, me kanalizim, me rrymë. Edhe pastaj ata gjenë vakë me shah muslimant, ekstremistat muslimant. Ata vjedhë vazhdimisht pëthuhet për këta politikante tonë që janë bo miliardera. Jo milionera, miliardera, pika. Të i vjedh të mirat e popujve tonë. Ama një arsim i pa zhvillu në aspektin shkencor edhe moral, atëre provon njerëz që prishen ata gjatë studimit, se ti këtu, ku të shkojsh të provim edhe vjedh, e vjedh provimin, ti mësosh më me vjedh. A vjedh një provim, a vjedh një milion, për, e vjedh më është aje. Që kjo arsim, kështu provon. Edhe ti ku të bosh hajdut, ti se mbosh musliman i mirë. Fërë sa dush për islamin, ka do dherë sa dush, nëse vjetë, ti se mbosh musliman i mirë. Andin mungese e zhvillimit të arsimit është rëzik i madhë. Pra atë na duhet me çdo kusht me insistu në kualitet të arsimit. Ose duke prodhu na profesor arsimtar kualitativ, ose duke prodhu na shkolla ku fëmijët e tonë kanë më shkolluar me tjetër edukat, me tjetër kulturë, me hak, me djerës, me mund, të fitojnë diturin, edhe të merë aty edhe moral, edhe... E përmenu në pak më herët, pëse se marri për përpendimit, kjo është, dhe më thonë, e shtata, kulturën e punës. Tamam, jo këtë njerëzit kanë mundësi me konë të shkollum. Jo që kujtë jetë shkolla, ama ka zanate, edhe ka punë të ndryshme që ti mund është me i bonë. Sot bile një piesë e zhvillimit teknologjik është shëndru në zanat. është shëndru në zanat. Nëse ti nuk donë me, nuk e të shkolla, nuk ki vullnet, nuk ki sabër, atëherë mos rriba djava. Miru me zanat, miru me punë. Se edhe zanati, në më thonë ja, që kam betë, i cili përdoret, është artë në veti. Edhe ajo ka mundësi me qenë burim i riskut për ty, për gjithashtu angazhim që të largon për punëve të kota, që është një skotë, muhabetit të kota e kështë më rrafë. Andë mungesa e interesimit dhe motivimit të rive më morë me zanat dhe me punë, është rëzik. I cili e shkatron që atë kota lirë që ka ajdjali ri, edhe që atë vullnet që ka për të vazhdu për me esë për para. Dhe dytë fundit, për i përmendit dhe me to, sulmet e vazhdueshme që i bëhen umet islam prej sekteve dhe juda nga mrenda. Dhe sot, dhe mund, këtë dekad, umet islam është i sulmum maksimalisht, si dhe mos të 2-3 vitit e 5 vitit e fundit,
po jo, bashkë dekadën pinë 2003 në kënina, dhe është sun i programum i rafidhive që e bëjnë kundër ehli sunetit. Me agendat qarta të ata, dhe fatkeqësisht pa qarta të na, të ehli sunetit, si popuj dhe si shtete. Ata din agendën e kanë qartë. Andaj e morën Irakin, edhe e kishin Sirin, të tëtoj që ta marrin edhe Libanin, ta marrin Bahrenin edhe Jemenin. Edhe të bëhat ajo gjysmëhana rafidhite shiite. Normalisht, revolucioni i Siris e ndërpreu këtë agendë. Por lufta vazhdon, Allah nuk di si që kamë qenë fundit. Ata nuk kursejnë asnjë send për të plotësu agendën e tyre. Me kanë vigjilencë se kjo është rrezik i cili e dëmton. Normalisht nuk ka mundësi me dështu e projektin e islamit. Projektin e kisionetit. Mirë po, është rrezik që e vonon, dhe më dhonë, edhe kjo pëndodhë me qëllim që gjitha i zhvillim infrastrukturor që ka ndodhë 30 vitit e kalume në Irak, në Siri, e në Liban të dështon të rësisht me këtë lufta që ndodhin atje, edhe kjo është një me esë një 3-4 vjetë për mapa kur këtë bota esë për para. Dhe kurdet dhe komplotet që bëhen nga jashtë. Jashtë të botës islame, kundrejt muslimanve dhe ajo, në më nuk është e ndjek e për cilë dhe ditin e shef se është e vazhdueshme, e ndërtume, mbi hulumtime strategjike i paraprin, dhe më thonë, studimi i veprimit, asnjë veprim nuk është spontan, nuk është momental, të gjitha janë mirë të koordinume, edhe mundohen vazhdimisht me që ujnë mullinin e tyre. Mirë po, gjitha këto angazhimet, sulmet e mrenshme edhe tjashme, harojnë një gjë, ajo është vullneti Allahu subhanahu wa taala që është mbi të gjithë. Ata punojnë, edhe si pas punës fitojnë. Mirë po, fundit ka me qenë vendimi Allahut edhe dëshira ti, si që dhëmë Allahu juridu në ljutë fionur Allahi bi efuahim, ata dëshirin të fikin dritin Allahut me gojët e tyra, ujabë Allahu illa një tim me nurahu, e refuzon këtë gjë Allahu, dhe gjithë se si ka me plësu dritin e ti, u leu keri el kafirun, edhe pse këtë gjë e urejnë një besimtarët. Andë ata këtë gjë e harojnë, mirë po këtë janë rëzike, si si ti ka nosën umetit islam, që duhet muslimoni me urësi dhe menqurimet e i kalu. Dhe me qenë konstruktiv në dekalimin e problemit, jo me qenë destruktiv. Me ndërtu, jo me prish, se me prish është let, me ndërtu është mazamet. Pra këte janë disa prej pikave që paraqesin si pas meje rrezik për umetin islam dhe për neve si musliman këto vende, duke lutë Allahun subhanu dhe të në shton diturin e dobishme dhe vepat e mira, në eshton bashkimin hak në dëvërtet dhe mirë kuptimin gjatë debateve dhe mos marveshjeve dhe në eshton dashurin e sinqerit vazhërore duke lutë Allahu dhe gjelal si kërse jemi takun këtë vend Allahu në bashkof në gjenet insha Allah tala e kulu kauli hadha wa stakfirullah li wa lakum fa stakfiruhu inna u kjana gafurun bahim buka është ta shtrot pas të të falemi të falem namazin insha Allah Thank you.